Këto janë pamje që të ofron të paraditën e sot me sheshi liria. Në qendër të qytetit, turma qensh lehin pa pushim, duke të rrequr vëmendjen e kompsorve, të cilët e kanë të vështirë të lëvizin në këtë hapësirë të pashqetësuar. Prania e qenve të rrugës nuk është një fenomen i panjohur në Durres. Në rrugë të ndryshme të qytetit, mund të dalosh shumë prej tyre, ndërsa së fundmit, duket se kanë pushtuar edhe sheshin qendror. Një vend për grumbullimin e qenve në periferi do të ishte një nga zgjidhjet e kërkuara në mënyrë të përsëritur nga qytetarët dursak. Por deri tani, kërkesa e tyre ka rënë në vesh të shurdhët. Donse këto krijesa së fundmi janë vendosur në afërsi të Bashkisë së Durrësit, që është i vetmi institucion që mund të jap drejtimin e duhur këtij problemi.